Mirë tani do të jemi në lidhje tona të drejtë për drejta, do ta nisim me Gjirokastrën, me gazetarin Ilgil Smalile për të folur atje jo vetëm se si ka qenë kjo fundjavë që me siguri do të ketë qenë shumë e mbarë për sa i takon turizmit, por edhe mbi të gjitha për protestën e fermerëve që po vazhdon ende sërish të jetë e gjallë me kërkesat e tyre. Mirëmëngjes Ilgil. Mirëmëngjes Kris, mirëmëngjes Aulona. Në fakt, protesta e fermerve pas 2 javëve tamam pushim u zhvillua ditën e djeshme në të njëjtin vend ku ata kanë protestuar gjatë gjithë kohës dhe këtë radhë protestuesit edhe pse ishin më të pak në numër se sa herët e tjera, ata kanë kërkuar me forcë bile, kanë hartuar edhe një peticion drejtuar Ministrisë së Bujqësisë, e cila sipas tyre 2 javë pas takimit që ata mbajtën me ministren Anin Radenaj, nuk ka patur asnjë reagim dhe asnjë komunikim tjetër mes të dyja palëve, pra edhe fermerve, edhe Ministrisë së Bujqësisë. Ata kanë hartuar një peticion këtë radhë, kanë bledhur firmat dhe ja kanë paraqitur këtë peticion Ministrisë së Bujqësisë në mënyrë që edhe zyrtarisht, le të themi, edhe me shkres, me të shkruar, të ketë një komunikim mes tyre pasi palët janë le të themi të ngrira marrëdhëniet mes të dyja palëve. Protestuesit fermerët kanë theksuar që do të përshkallëzojnë protestat nëse brenda kësaj jave nuk do të kenë një komunikim me ministrin, por këtë radhë duan një komunikim që të vëjë në vijë problematikat e tyre dhe jo thjesht një takim formal i cili pastaj do të harrohet siç ndodhi radhën e parë. Dhe ata me sa duket kanë marrë edhe një shembull pasi edhe në shtetin fqinj në Greqi po vijojnë protestat e fermerve, është për ditën e tretë me radhë janë të bllokuara rrugët në të gjithë le të themi pjesët ku zhvillohet aktiviteti i fermerve në Greqi. Në afërsi të Kakavijes në rrugën Kallpaq-Janin është e ndaluar që të kalojnë automjetet e tonazhit të rëndë siç janë autobuzët apo kamionët dhe lejohet të kalojnë vetëm makinat e vogla. Kjo sepse fermerët po protestojnë në lidhje me disa kërkesa që ata kanë, por kjo ka penalizuar ndjeshëm le të themi edhe qytetarët shqiptar të cilët e kanë të pamundur të udhëtojnë me autobus drejt Greqisë, aty ku ndoshta jetojnë, ndoshta kanë të afërmit e tyre, apo ndoshta edhe për të bërë biznes ata që udhëtojnë me kamion. Megjithatë, Rigels, para kur ishte para një jave, mos gaboj, ministri Adenaj ka qenë atje, ka folur me fermerët, nuk u arrit asgjë nga ai takim? Në fakt, ishte fix për para 2 javësh, më fal, Ministri Adenaj në takim me fermerët në Gjirokastër, ka patur një bashkëbisedim, por u la për një fazë të dytë të bisedimeve, do të thire një përfaqësi e tyre në Ministri, dhe do të diskutojmë më gjerësisht për problematikat dhe kërkesat e fermerëve. Por kjo nuk ka ndodhur dhe në këtë anë protestuesit, blegtorët e fermerët e rajonit jugor janë rikthyer protestave të tyre këtë radhë edhe me një peticion e theksoj të hartuar i cili është paraqitur në ministri dhe do të shikohet në vijim se si do të vazhdojnë. Në të kundërt, ata kanë paralajmëruar për shkallëzimin e protestave dhe bllokimin e akseve nacionale, sidomos atyre që të lidhin në jugun e Shqipërisë me Sarandën edhe ndoshta edhe me Fierin. Miqart, rruga Aksi ndërkohë nacional, sikundër edhe nga njoftimi i policisë që është bërë Kallpaq-Janin, do të jetë bllokuar për mjetet e tonazhit të rëndë edhe për sa kohë, Rigels, apo deri në momentin që do të marrin një përgjigje blegtorët? Në fakt, fermerët në Greqi kanë dalë me mjetet e tyre të rënda në rrugë, kanë bllokuar rrugën dhe nuk kanë lënë një orar. E nisin protestën sot në orën 10 me orën greke, pra në orën 9 tani duhet këtë filluar protesta aty, dhe nuk ka më një njoftim. Ka qenë në ditët në vijim, ka qenë deri në orën 22 të mbrëmjes, ndërsa sot nuk ka asnjë njoftim se kur do të ndërpritet, kur do të jetë i lirë qarkullimi i mjeteve. Pra mbetet të shikohet sepse kjo ka krijuar një problematikë edhe në palën shqiptare, duke qenë se autobuset e linjave kanë anulluar udhëtimet e tyre, duke lënë qytetarët në pritje ose duke lënë qytetarët në radhë. Ama mjetet e vogla personale të qytetarëve mund të lëvizin? Po, mund të kalojnë, mjetet e vogla mund të kalojnë, janë të lira të lëvizin, dhe kjo ka sjell edhe atë pastaj, le të themi, këto taksit e palishencuara të cilat operoj tashmë nga Kakavia në drejtim të Janinës dhe janë asjelltas në mënyrë që ata një qytetar që duan të lëvizin, të jenë të lirë pasi nga Janina drejt Athinës, ku është edhe fluksi më i madh i lëvizjeve, ka linjat e autobusëve punojnë normalisht. Mirë, Gjelës, faleminderit. Një informacion në shatë fundit, meqense kemi këtë fundjavë që ka qenë fantastike me diell, besoj që edhe turistët atje do të kenë qenë të pranishëm apo jo, Rigels?
ka patur, le temi, jo një fluks të madh, por ka patur goxha turist vendas, të cilët kanë zgjedhur që të kalojnë fundjavën në Gjirokastër. Kjo e ndikuar edhe nga moti i cili ka qenë favorizues, por kjo ka bërë që të thjesht të vizitojnë Gjirokastrën dhe të zgjedhin që të kalojnë natën apo të kalojnë le të themi disa orë të mbasdites në zonat ku po zhvillohet agroturizmi, në zonat rreth Gjirokastrës dhe të ketë më tepër qetësi pazari karakteristik të cilin jemi mësuar që ta shikojmë të zhurmshëm, të mbipopulluar, por këtë radhë, këtë fundjavë ka ndodhur ndryshe duke qenë se temperaturat kanë favorizuar shëtitjet në natyrë. Është zgjedhur agroturizmi më tepër se sa Gjirokastra për të kaluar fundjavën, por sipas bisedave të përditshme pothuajse që un kam me operator turistik, prenotimet nga turist kryesisht vendas në këtë periudhë janë thuajse çdo fundjavë dhe Gjirokastra është e gjallë, le të themi. Shumë mirë, shumë arsye për të ardhur në Gjirokastër, jo vetëm për historinë, për kulturën, por edhe për agroturizmin, sepse kështu zbulojmë edhe zonat për e. Faleminderit Rigel. Faleminderit Rigel, sikim pak